Ku pret edhe njërë tjetër ti rithemi provat, ashtu si që ne presim drejtësi të shpejt. Për gjitha ta që thonë që deputet të cilët marrin pjesë në seancat gjysore dhe e quajnë presion, është e kundërta. Pjesëmarrja e deputetëve të opozitës në seancat gjysore, ashtu siç kemi bërë në çdo seancë ku duket që ka haptazi pa drejtësi apo përdorim politik të drejtësisë, është inkurajim për drejtësinë. Pjesëmarrja politike, pjesëmarrja e deputetëve të opozitës është inkurajim për drejtësinë. Nuk ka asgjë tjetër opozita dhe deputetë opozitës përveç fjalës dhe inkurajimit të drejtësisë për shpejtësi dhe për drejtësi dhe për mos pasur ndikim politik. Majorancat të qeverisë bëjnë presion, ashtu siç ka ndodhur edhe në këtë rast për të shmangur një skandal shumë të madh të përfshirjes për të disa të nerë të ministrave të brëndshëm në trafik droga apo favorizim të paligjshme të çfarëdo lloj niveli të njerëzve të tyre të afërt. Faleminderit.